Gjerët orës 15:20 minuta, një 40 vjeçare nga Tetova me iniciale VM ka denoncuar se në oborin e një shkolle të mesme është ulmuar nipi i saj fizikisht nga tre persona të gjinisë maskullore, janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Një 41 vjeçar me iniciale BK nga Gostivari ka denoncuar se dje në mesditë në afërsitë të një shkolle fillore djali i tij Mitur është sulmuar nga një person i gjinisë femërore me të cilin paraprakisht ka patur një zëng verbale. Policia punon në zbardhjen e rastit. Pjestarët e policisë të Gostivarit më rëmë rethorës 23:50 minuta kanë arrestuar 28 vjeqarin me iniciale VB nga një fshati Gostivarit, i cili ishte denoncuar nga baba i ti 58 vjeqar, se është sjellur në mënyrë agresive, ndaj antarve të familjes, kurse atë e ka sulmuar fizikisht. 28 vjeqari është mbajtur në stacionin policor në Gostivar për dokumentimin dhe zbardhjen e rastit. Brëm është denoncuar se në Gostivar vetura e tipit Golf me targa të Gostivarit e drejtuar nga 26 vjeçari me iniciale NA ka aksidentuar këmbësorin 65 vjeçar me iniciale ST, po ashtu nga Gostivari. Në aksident, këmbësori ka marrë lëndime trupore të rënda, të cilat janë konstatuar në spitalin e përgjithshëm në Gostivar. Është kryer hetim dhe po punohet në zbardhjen e plot të rastit.